Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi së bashku me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Do të bisedojmë për dëshirën e kahmoshme e cila përplot 27 vite me radhë ka përfunduar vetëm me diskutime dhe asgjë më tepër. Ajo është ndryshimi i kodit aktual zgjedhor, më pak njësi zgjedhore dhe listat e hapura. Për të sqaruar dilemat, benefitet dhe mundësitë reale për të ndryshuar modelin aktual zgjedhor duke rritur ose ulur numrin e njësive zgjedhore para mbajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, e kemi ftuar ishtën kryetarin e KSZ-s dhe njohës i mirë i organizimit të zgjedhjeve, zotri Subhia Kupi. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në TV2. Si person i cili e njeh shumë mirë punën e organizimit të zgjedhjeve, si e vlerësoni ju fillimisht iniciativën e 12 deputetëve nga 10 partitë ndryshme që kërkojnë ndryshimin e modelit aktual zgjedhor dhe aktualizimi i kësaj çështje pas dakordimit të liderëve për të shkuar në zgjedhje? Po, shiqani, është normale që para organizimit të zgjedhjeve, ose para caktimit të datave të mbajtjes së zgjedhjeve, çdo parti politike, sipas iniciativave të veta, kalkulimeve të veta, se si të vinë në numër të duhur të jenë fitues, njëkohësisht bëjnë edhe analizat e mbrenshme, analizat si më thënë politike, por edhe ato aritmetikore për të cilet mund të vinë deri tek ndonjë tep të fitojnë më shumë deputet, me që edhe qëllimi i tyre është që të garojnë në zgjedhje dhe normal se çdo parti politike tenton edhe që të fitoje. Nga jo që ju potencut që partit më të vogla që marrin pjesë dhe që janë të regjistruar dhe kanë marrë një iniciativë tek Parlamenti i Republikës së Maqedonisë së Veriut për ndryshimin e kodit zgjedhor në çështjen e njësive zgjedhore, ku ju e dini se tash kemi 6 njësi zgjedhore, të kalohet në një njësi zgjedhore, me siguri që mbas të analizave që e kanë bërë, duke krahasuar vitet e kaluara apo rezultatin e viteve të kaluara, duke bërë kalkulimet me një njësi zgjedhore, ndoshta e shohim veten që partitë e vogla fitojnë ndonjë deputet dhe shkon në favor të tyre ndoshta kjo çështje. Prandaj edhe është bërë një iniciativë e tillë. Realisht a kemi nevojë për një gjë të tillë dhe a është e mundur ose jo të ndryshohet modeli aktual zgjedhor para organizimit të zgjedhjeve të 12 prillit? Ju dini se si vend që jemi apo shtet që jemi status kandidat dhe ende ju e dini tash nuk patëm sukses në hapjen e bisedimeve, por çështja me cilën ne jemi të obliguar që si shtet që të respektojmë konventën ndërkombëtare për çështjen e legislaturës zgjedhore dhe njëkohësisht të harmonizojmë qendrimet apo udhëzimet e tyre. Ju e dini se OSB Diri është organizata e cilë bën mbikëqyrjen e zgjedhjeve dhe ajo njëkohësisht del me raportet e tyre pas cikluseve zgjedhore. Një çështje e tillë është bërë edhe në vitin 2016 zgjedhje të parakohshme parlamentare, 2017 në zgjedhjet lokale, 2018 në referendum dhe në vitin 2019 në zgjedhjet presidenciale, ku nga gjithë këto raporte, rekomandimet e tyre ende nuk janë hapur për të shqyrtuar. Pse nuk merë parasysh? Dhe një çështje e tillë me që flitet se ndoshta është formuar një grup punus në Ministrinë e Drejtësisë për të shqyrtu këto rekomandime, por nuk shoh diçka oficiale dhe unë mendoj se është koha që me që edhe rekomandimet e Komisionit të Venedikut janë që 6 muaj para se të mbahen zgjedhjet duhet të përfundohet me plotësimet apo ndryshimet e kodeve zgjedhore. Po tash më sa vite kanë kaluar? Si ishte nga kjo që unë potencova dhe ju që e theni që kanë kaluar gjithë të cikluse zgjedhore dhe nuk është marrur në konsiderat për të adoptuar këto rekomandime që janë të rëndësishme për legislaturën zgjedhore, unë mendoj se ende ka kohë dhe besoj që akteret politik të cilët janë të kyçur, ekspertët të ndryshëm dhe Ministria e Drejtësisë
do të hapë një debat të kësaj natyre. Si pas ju, zotëri Jakupi, ku qëndron problemi që nuk merën parasysh këto rekomandime? Po, nuk do të kisha thënë që nuk do të mirën këto rekomandime parasysh, por është ajo që Ministria e Drejtësisë du të formojë komisionin me përfaqësues të partive politike dhe ekspertave dhe njëkohësisht edhe ato të kyçur për të harmonizuar këto qëndrime dhe për të dalur me një tekst të mirëfillt duke i përfshirë edhe rekomandimet e nevojshme, të cilët janë shumë të rëndësishme për si më thënë avancimin e kodit zgjedhor apo legjislaturës zgjedhore në Maqedoni dhe mendoj që kjo sa më shpejt edhe është më mirë që të bëhet për shkak të çështjes me cilën veç ne hyjmë në procesin që afrohen edhe mbajtja e zgjedhjeve. Alianca për Shqiptarët kërkon 8 njësi zgjedhore, Lëvizja Besa 3 njësi zgjedhore, 12 deputetët kërkojnë 1 njësi zgjedhore dhe listat e hapura, ndërsa BDI mbështet aktualisht modelin aktual zgjedhor, por me listat e hapura. Zotëri Jakupi, cili është modeli të themi më i mirë për të implementuar të ne dhe cili është dallimi mes këtyre propozimeve? Po, shiqeni, ja, ju vetë potencu, dhe më thënë edhe propozimet që vinë nga partitë politike, dhe gjitha janë me kërkesat të ndryshme. Nga jo që potencuam edhe në fillim që ndoshta çdo kush bën kalkulimet e veta për të ardhur në rritje të numrit të deputetëve, po nga debatet që kam ndjekur, këtë që potenconi ju njëjtë e kam dëgjuar, dhe njëkohësisht edhe dy partitë më të mëdha politike që të kampit Maqedonas, VMRO ku kërkon 120 njësi zgjedhore me të sistemin shumicës, kurse LSDM-ja deklarohet për një njësi zgjedhore, por edhe me mundësinë e listave të hapura, por nuk ka diçka konkrete të kësaj natyre. Prandaj, për me të lidhemi me atë të cilin ju bëhet pyetja, po, se cili model do jetë më i miri, në Maqedoni gjitha të tre modelet që përdoren, ne i kemi te i kalu. Edhe sistemin e shumicës e kemi pasur në vitin 1994, sistemin e kombinuar e kemi pasur në vitin 1998, dhe prej vitit 2002 kemi sistemin proporcional me listat e mbyllura, të zgjedhura me mënyrën e të thënërit apo të përdorurit të formulës së Dontit, që prodhojnë 6 njësi zgjedhore nga 20 deputetë. Si është më mirë të shpërndahen votat e qytetarëve në 1, 3, 6 ose 8 njësi zgjedhore? Po, kur bëhet kalkulimet të ndryshme, unë kam bërë një analizë, sidomos për prej vitit 2002 deri në vitin 2016, për zgjedhjet parlamentare, dhe bëjmë krahasimet si kur me qenë 6 njësi që janë dhe 1 njësi zgjedhore, si do të dukeshte numri i deputetëve, po a do të kishte edhe një prag zgjedhor si që ka dhe Kosova që partitë politike të plotësojnë këtë kusht, dhe ne këto kalkulime në prodhojnë se në vitin 2006 dhe në vitin 2008 partitë politike shqiptare humbin nga 3 deputet nëse do të keshim një njësi zgjedhore. Në vitin 2014 humbin 1 deputet, do të kishte pas më pak deputet të kampit të partive politikeve shqiptare. Me një njësi zgjedhore? Me një njësi zgjedhore, kështu që kur bëhet në këto kalkulime, dhe më thënë që nuk do në thotë, nuk që na jep ndo një rezultat kur bëhet një njësi zgjedhore për partit politike shqiptare që garojnë. Po, kur bëhet me 6, dhe më thënë, ne e dim tash si prodhojnë dhe nga sa deputet veç kanë fituar, dhe nga kjo, unë mendoj se ndoshta edhe është jemi me një kohë i cilën nuk kemi edhe aq hapësirë për të bërë edhe ndryshime, ndoshta edhe të gjithë kësaj operacioni të njësive zgjedhore, por do ishte e mira një herë të bëhet balansimi i votuesve në për njësi zgjedhore, me që tash për tash kemi një disbalans të votuesve. Si është më mirë të bëhet?
me që kemi me kodin zgjedhor është lejuar plus 5, minus 5% të votuesve në krahasim, mendoj, dallimet që mund të japin në njësi zgjedhore, dhe kemi te kalim të kësaj çështjeje, me cilën kodi edhe bëhet edhe shkelje e kodit zgjedhor, mes që njësia numër 6 veç te është dikundi plus 7%, njësia numër 3 dhe numër 4, ku më stepërmi është banuar me Maqedonas, është dikundi afër minus 6%, që dasht e pa dasht, dhe më thënë, këtë duhet të sugjerohet, sidomos KSZ-ja të dale me një pasqyrë reale, se si që është me një kalkulim të tyre me që ato kanë të dhënat e sakta, dhe nëse te i kalohet, kështu që thamë unë, ato pa tjetër duhet të informojnë Ministrinë e Drejtësisë për të marrë hapat të më tjeshme si resor gjegjes për ndryshimin dhe plotësimin e kodit zgjedhor, që duhet në përmjet qeverisë ti do të propozohet parlamentit bëja dhe balansimin e këtyre njësive zgjedhore me votus. Si mund të bëhet balansimi më i mirë i votave dhe sa kohë nevojitet? Po kjo nuk nevojitet shumë kohë, kështu që ministri, nëse miren informatën nga KSZ-ja, Ministria e Drejtësisë normal që duhet të procesojë më të tje, dhe bëje atët të cilën duhet është në kompetencët e tyre, dhe më thëmë propozimin për ndryshimin dhe plotësimin e kodit zgjedhor, por një kosisht me siguri që grupit punuese që me siguri që do të funksionojnë, do të bëjnë edhe plotësimin dhe ndryshme, apo po propozimet të tjera nga rekomandimet e OSB-s, dhe gjithë kjo që të harmonizohet para se të shkohet në zgjedhje. Ajo që të cilën ne potencojmë më shumë ti, a do të kishte edhe një risi që mundet që ju potencuat propozimit e partive politike, dysa prej partive politike që propozojnë listat e hapura, edhe kjo është një temë në vete. Ne deri tash kemi pasur me listat mbyllura, tentohet që të shkohet në listat e hapura. Unë si njohës i fushës të kësaj natyre, mendoj se ka hapsirë për të diskutuar kjo çështje deri te parambajtjes së zgjedhjeve të parakoshme, që të mundet kemi listat e hapura. Për sa i përket uljen ose rritjen e njësive zgjedhore? Njëre, unë potencoj, ndoshta ulja ose rritja e njësive zgjedhore dhe jetë një temë më nxehtë për partitë politike, dhe varësisht ato sa do të mirën vesh njëra me tjetërën, që dalin të harmonizuara me qëndrimet e tyre për të kenë konsenzus. Kurse më spërafërmi janë, ndoshta mund ato të mirën vesh për listat e hapura, ku listat e hapura do të mundësojnë apo njëkosisht do të ketë një risi në sistemin zgjedhor, në legislaturën zgjedhore, dhe kështu që mundët të ndikojë pozitivisht tek elektorati, që elektorati të nxitet për të dalë në votime, me që ju e dini se ka dhe një themi ashtu lodhje tek elektorati, tek qytetarët me çështjen e zgjedhjeve, me që na ka ndodhë që ne të kemi çdo vit zgjedhje. Dhe kështu që nëse bëhet një risi e kësaj natyre, unë mendoj se do të jetë një impuls, apo do të jetë një shtytje që qytetarët të kenë mundësi të zgjedhin, në kenë mundësi që më stepërmi të jenë të stimuluar për të votuar, me që ju e dini se listat e hapura, nëse në një njësi zgjedhore, për shembull numër 1, garojnë 20 deputet për një liste nga një parti politike, gjithë ato 20 që janë në listën për të kandidatë mundshët, do të bëjnë garë ndër mjet veti, do të bëjnë garë edhe do të ofrojnë qytetarëve se unë jam maj miri, dhe kështu që do të ftojnë që ato ta votojnë përveç partijin edhe kandidati cili është i mundshët për të zgjedhë. Cilin model zgjedhor mbron më së miri votën e qytetarëve? Po, shiqani, tash nuk është i përkryer asnjë model.
Dhe edhe ato që kanë demokraci shumë më të zhvilluar, po edhe ato kanë pro dhe kontra modeleve që i përdorin. Por ne duhet shohim rrethanat e çdo shteti ashtu siç janë, dhe unë mendoj se do të ishte më së miri për momentin ngelen me këto njësi zgjedhore, por me listat hapura, të cilët do ishte një avantazh për gjithë neve, me të cilët edhe do të bëhet hapja apo më transparente dhe partitë politike që në do të mundet të kemi, themi, ndikimin qoftë të liderit, qoftë kryesisë ngushtë të partive politike, të bëjnë radhitjen e kandidatëve dhe të fitojnë me lista mbyrur vetëm ato kandidatë të cilët janë të radhitur më lartë. Kështu që në këtë mënyrë që me listat e hapura, domethënë edhe bëhet një demokratizim i brendshëm i partive politike, por ajo mund ndikojë edhe në demokratizimin e gjithë çështjes së përgjithshme të legjislaturës zgjedhore. Pse mendoni se kjo iniciativë për të ndryshuar modelin aktual zgjedhor ndoshta nuk ka kohë për të ndryshuar apo do të kalojë si era veçera? Po, ne jemi themi dëshmitar të asaj që ka ndodhur edhe herave tjera, gjithmonë ngelin çështje me cilët janë shumë të rëndësishme, por ja që lihen deri në fund. Dhe pastaj ajo koha e ngelur i shtyn që mos të bëjnë shumë ndryshime. Dhe kjo që potencova, unë mendoj se ende ka një kohë, por çështjet të cilët mundet jenë të rëndësishme për gjithë këtë proces. A mund në të regoni se cila është mangësia ma e madhe të themi të modelit aktual zgjedhor me 6 njësi zgjedhore dhe cilat do të ishin benefitet tjera që i përmendit pak ma heret prej modelit për shembull me 1 njësi zgjedhore, 2, 3, 7, ma në thelb të hymë, zotria? Po shi që tash potencova une se duhet gjithë këto të bëhen edhe kalkulimet rëndësishme se që prodhohet nga këto duke marrë sidomos përdorën metodat empirike, dhe më thonë nga jo përvoja që ne kemi në zgjedhjet e një pasnjëshme dhe duke logaritur numrat të cilet kanë dalur në si përfaqe që kanë votuar për partit politike dhe normal që partit politike thashë që bëjnë kalkulime dhe kërkesat e atyre me siguri që jenë bazushme në këto argumente, por kur themi të rrisim numrin e njësive zgjedhore, do të thënë prapë do të kemi një çështje po cilat komuna do të përfaqësohen, do të jenë në ato njësi vend votime të cilat do të shpërndahen. Dhe pastaj një kalkulim i kësaj natyre që do të ketë edhe themi debat mbrenda të gjitha tyre partive politike që do duhen të miratojnë këtë çështje. Një spjegim shumë i shkurt për publikun, cili është dallimi mes listës së hapur dhe të mbyllur? Po, shiqoni, listat e hapur dhe listat e mbyllur, ajo që ka është me kryesore, ju vetë nga vetë fjala që e potencojmë listat e hapur apo listë blokue që i thonë ndryshe, ne kemi me listat e mbyllur si kur, dhe më thënë, jemi të mbyllur në vetë vetë. Qëka është ajo? Më thënë, ne nuk reflektojmë do një transparencë në çështjen e partisë politike. Nuk e dim radhitjen e? Radhitja bëhet domethënë nga vetë partia politike që ka shumë ndikime. Kështu që, kur shme listat e hapura, është, prandaj dhe quhet listë e hapur, domethënë se është më transparente, për mund që ta quajmë edhe më demokratike, që gjithë ato kandidatë të cilët janë potencial për të fituar, o dhejet e mirë që të jepet shansa të jenë të barabartë në garë. Në më thënë, kur themi të barabartë në garë, që gjitha to garojnë dhe lobojnë për të zgjedhur dhe një kosisht të atët e cilën e potencojë më herët, që do të kishtë ndikim edhe tek rritja e votusve që dalin në votim dhe një kosisht nga kjo ka benefite dhe partit politikë. A me ndoni se partit e mdha politikë janë të gashme të prënën listë e hapur, sepse i bie se me listën e hapur do duhet rëzuar monopoli i favorizimit, apo të themi koncentrimit të diritanishëm të votave tek partitë të mëdha në përgjithësi zgjedhore?
Po, și ce atash, kam bërë analizë nga vendet e Unionit Europian, të cilët nga 28 shtete, ato përdorin, dhe më thonë, 2/3 e tyre përdorin listat e hapura. Me që këto vende, të themi me një përvoj demokratike dhe me një të kaluarën të cilat ato ka një avantaj në krahasim me neve, me çështjen e zhvillimeve të gjithave fushave, unë mendoj se ne duhet të bëjmë një hap edhe të shkojmë pas tyre që të bëjmë edhe ne dhe të përdorim atë të cilën edhe ato e përdorin. Kështu që listat e hapëra janë të pashmangshme për çështjet e matutjeshme të një procesi zgjedhor. Dhe unë mendoj se dhe jetë e mira që partitë politike të hapin këtë diskutim, të diskutojnë për këtë çështje dhe njëkohësisht edhe pse mos të pranojnë. Kush është fituese e kush humbës nëse me më pak njësi zgjedhore dhe listat e hapura? Qytetarët apo partitë politike? Kur themi në listat, dhe themi me një njësi zgjedhore kush është fitues dhe kush është humbur, humbës se kështu shifni, nuk mund të themi se janë fitues ose janë humbës. Kret varen nga zhvillimi i organizimit për të cilën si do të motivohen të dalin të votojnë qytetarët. Se shumë rëndësi, dhe më thonë, rritjen e dalurit në votimi. Ju dini se vitet e fundit të kampi, të populata shqiptare, kemi një ramje bukur të mirë të daljes së votuesve. Dhe duke marrë edhe migracionin tash, ju e dini se ne kemi arritur dikundi të kemi dalje deri prej 46 deri në 50% daljes së votuesve tek pjesa ku janë të banuar me shqiptar. Po nuk është më mirë edhe tek pjesa ku janë më shumë të banuar me maqedonas, duke marrë parasysh se edhe tek ato në këto vitet e fundi ka edhe tek ato migracion dhe njëkohësisht do më thonë se ne nuk arrim që t'i motivojmë edhe ato votues që janë këtu që të mundet të dalin të votojnë, me që ju e dini se edhe prej atyre që janë këtu që kanë drejtën e votës, dikundi prej 15 deri 20% nuk dalin të votojnë. Dhe shifni edhe anketat që ndiqen, për shembull, që bëhen nga organizatat ndryshme, sa është numri i madh i qytetarëve të cilët deklarohen se nuk është i interesuar që të votojë, ose do të shohim ato që për shembull se a do të dalë të votojë. A mendoni se para ndryshimit të modelit zgjedhor duhet të organizuar një herë për gjithmonë regjistrimi popullsisë dhe të bëhet pastrimi mirëfillt i listës zgjedhore? Po, kjo është temë që gjithmonë është folur për pastrimin e listës zgjedhore. Regjistrimi i popullatës nuk bën edhe pastrimin e listës zgjedhore. Regjistrimi i popullatës është regjistrim i cili bëhet për nevojat çështjeve ekonomike, çështjeve strukturale, çështjeve tjera të cilët miren sa janë ato rezident këtu në Maqedoni që jetojnë, që jenë banor të përhershëm në vend. Dhe ajo nuk jem do një rezultat që ndimon pastrimit të listës zgjedhore. Lista zgjedhore përpilohet nga regjistri i shtetasve të Republikës Maqedonisë dhe ju po që se vërejtët një pres konferencë të Ministrit të Informatikës dhe Administratës që kishte, potencoj një regjistrim elektronik, me cilin potencoj se
ka diku ndi 2.600.000 shtetas të Republikës Maqedonisë, prej atyre janë diku ndi afër 600.000 deri në 650.000 ndër 18 vjet, dhe kështu që regjistri zgjedhor mund të ketë 1.900.000 votues, por duke marrë parasysh se për të qenur në listën zgjedhore, përveç që duhet të jesh shtetas i Republikës Maqedonisë së Veriut, dhe njëkohësisht duhet të posedoje letër njoftim ose pasaport valide, dhe si mbas dhënave që unë i kam, ju e dini se është dikon rëtu, numri i votusve është 1.810.000 votus që kanë të drejten të shfrytëzojnë të drejten e votës. Para se të pyes për praktikat evropiane, më tregoni vetëm shumë shkurt, a do thotë se me një njësi zgjedhore kandidatët do të mund të marrin vota edhe në për qytetet tjera, po? Qështu është para parë? Po gjithsesi, me një njësi zgjedhore, dhe më thënë grumbullohen, pa marrë parasysh se ku voton, ato grumbullohen me një, të i shkon partijës politike, çdo parti politike që garon, nga gjithë teritori i Republikës, dhe pastaj varet cila formulë përdoret për të ndajt mandatet, për shumë tek ne kemi formulën e dontit, por se në Kosovë është një formulë tjetër e cila përdoret, që është më e ngjashme, por është pak më e favorshme për partitë më të vogla, dhe normal që këtu sa kemi të mirë, kemi edhe çështje tjetër me cilën mundet, nëse kjo një njësi zgjedhore, për shembull mund të shfrytëzohen nga personat të cilat janë më të fuqishëm në aspektin qoftë financiar, kandidatët qoftë ose personat të cilat kanë reputacion më të madh tek elektorati, dhe njëkohësisht mund të avancohen më së tepër mi edhe kandidatët të cilat janë nga qendrat më të mëdhaja që jetojnë nga kryeqyteti dhe nga qytete më të mëdhaja, kurse mund të ngelim të pa përfaqësuar në për regjione ose atyre vendeve rurale, që është një do të kishte qenë një handicap apo handicap i madh që nuk do të kemi përfaqësues të regional apo përfaqësues nga rural, të cilët ato mund të japin kontribut në organin ligjdhënës. Çfarë thot praktika e drejtëdrejtshme të vendeve evropiane që implementojnë modelin e një njësi zgjedhore apo modeleve tjera të ndryshme nga joni këtu? Po, unë kështu kam bërë një analizë me cilën nga kandidatët nga shtetet e Unionit Evropian, vetëm dy shtete përdorin një njësi zgjedhore, vetëm është Holanda dhe Slovakia. Kështu që tjerat e kanë me ndajtur me zona, dhe më thëmë me shumë njësi zgjedhore. Kështu që nuk është ajo që këtë që potencova, unë me siguri kam bërë analiza ato dhe përëndaj edhe nuk përdoret në shumë shtete, vetëm në dy shtetet e Unionit Evropian. Prandaj unë mendoj se prapë jam i mendimit që duhet mendohet me më shumë njësi zgjedhore, me listat hapura, që të kemi përfaqësi më të denjë, këtë jemi përfaqësim mëtë dhe votusit të cilat janë vinë nga vendet rurale, vinë nga vendet lokale, vinë nga vendet regionale, jenë më afer votusit dhe ato dhe të jenë më të qasur tek elektorati. Elektorati dhe të ketë mundësi që të ketë qasje. Kështu që me që ju dini një njësi zgjedhore dhe ajtë thotë që unë jam i gjithë teritorit dhe nuk ka shumë obligim për shembull për të qenurit në atë region ku ka marrë më shumë ti vota ose ku nga cili region vjen. Çfarë do të bëjmë me mekanizmat kontrolluese të komisioneve që mbikëqyrin shpenzimet e partive politike gjatë fushatës? Kjo është edhe kjo është një temë vete, me që ju e dini se vitin e që kaloi, sidomos për zgjedhjet presidenciale, kishim një ndryshim për financimin e kampanjës zgjedhore të mediumeve, me cilën ndajtën mjete, në cilët i mbulohen nga buxheti shtetëror.
Kjo nuk praktikohet, me që ato janë kandidat pavarur, ato kanë të drejten dhe mundësin se si të vinë deri tek finansimi i tyre, që janë të lejuara të finansohet deri në 5.000 euro nga personat fizik dhe deri në 30.000 euro nga personat juridik, dhe kjo u nashkalu që u bë një harxhim i mjeteve në këtë buxhetit shtetëror për kandidat të pavarur. Dhe kjo është një çështje, ti them ashtu, nonsens. Prandaj, sa i përket financimit të kampanjave zgjedhore, duhet shqyrtohet shumë mirë, duhet mirën praktikat ndërkombëtare, duhet mirën praktikat e vendeve dhe regioneve e kështu me radhë, dhe mendimet e ekspertave, sidomos të Komisionit të Venedikut, që të cilët me siguri dhe t'japin alternativa më të mira dhe të kapshme dhe njëkohësisht që mos të dëmtohet buxheti shtetëror. Unë ka çështje patjetër për këtë intervistë, nëse keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pyetur, urdhroni. Po, ne si gjithmonë, sidomos me intervistat me ju që kemi, ne i cekim gjitha ato të cilat është shumë rëndësishme për gjitha të cilën ne e flasim, dhe unë mendoj se si fillim para se të kyçemi në proceset e matutjeshme, sidomos partitë politike, por edhe institucionet, mendoj se këto që bëjmë ne, ndoshta do ndikojmë pozitivisht me dhënat që japim, këto dhënat që ju mi pyetët, që unë u përgjigja, janë të marur nga institucionet, dhe mendoj se do tjetë edhe bazë për të matu tjetë që të keni informata për një qasje më të themi më të mirë të mundshme dhe të kemi legislativë zgjedhore pse jo më të mirë. Zotri Jakupi, faleminderit që ishit pjesë të intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe juve. Të nderuar të rishikues, ne këtu e përmbyllim intervistën javore. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.